Për të kuptuar impaktin që ka krijuar reformimi i sistemit gjyqësor në vendin tonë të qytetarët, mjafton të shikosh radhët e gjata dhe numrin e lartë të çështjeve në gjykim. Mungesa e funksionimit të disa organeve të drejtësisë duket se i ka penalizuar shtetasit shqiptar, të cilët shprehin pak kënaqësi për gjendjen aktuale. Mosbesimi për mënyrën se si po zbatohet reforma në drejtësi është i pranishëm edhe tek qytetarët dursak, të cilët nuk hezitojnë ta shprehin për mikrofonin e Adrianet. Asnjëherë këtu në Shqipëri jo. Se nuk kam të asnjë besim. Nuk kanë dhënë shenja që po përmirëson? As pak. Për mendimin tim, ja. Ja. Shkemi ata që kanë qenë janë. Pra nuk do të rregullohet sistemi gjyqësor. Jam pak i lëkundur. Një sistem drejtësie i kalbur që është kthyer në një nga faktorët kryesor pse shqiptarët po e braktisin vendin e tyre. Ja, fare. Pse? Arsyeja sepse janë gjithë korruptuar. Gjithë papërheshtim, gjithë korruptuar. Duke filluar me gjyqtare, me prokurori, me gjithë. Asnjë arsye nuk kam që të rri edhe këtu, të jetoj këtu. Do thotë ju do të largoheni? Po, absolutisht, shumë shpejt. Akuzat të drejtë për drejta për drejtësi të munguar, që i detyrojnë qytetarët të shprehen se do të bëjnë vetë gjyqësi. Fare, ja ku i kam letër këtu. Në ngjove, për najtë e jem të zonë, i kam këtu, ka bon djali divorc me grun, drejtësia këtu, ja kalon i kriminele tje që kjenë vras. Baba sajtë, ja kalon fëmine tje, shkoj me e taku, thot më shaftu. Leje djalin, për edhe neve, oto në kërcnu. Dhe gjykata nuk po bën drejtësi? Drejtësi, fare. Ja ku kam letër këtu. Kam marrë me taku avokatin sot. Si të veproj, o do të bëj vetë gjyqësi, o s'ka këtu. Rreth 30.000 dosje janë aktualisht në pritje për të shqyrtuar nga gjykata e lartë. Gjatë vitit 2018, janë analizuar 1673 çështje, ndërsa 8563 të tjera janë regjistruar rishtas.